Qeveria Zicerane ka treguar në vite dhe vazhdon të tregoj edhe përmes këtij programi, jo modest, jo të vogël, por plot 88 milion franga për një periudhë 2014-2017, një mbështetje e çmuar, jo vetëm financiare, por edhe me ekspertizën, me gjithë eksperiencën e një vendi të zhvilluar, sidomos në raport me zhvillimin lokal dhe me decentralizimin, një pjesë i cili është një pjesë e këtij programi. Janë 7.28 milion franga zvicerane, pra më shumë se 6 milion euro, për një periudhë 4 vjeçare, që do të mbështesin forcimin e kapaciteteve në 5 rajonet që përmenda, Shkodër, Lezhë, Dibër, Durrës edhe Kukës. Dëshiroj të them edhe një proces tjetër në të cilin qeveria shqiptare sapo ka filluar të hyjë dhe të japë shpejtësinë e duhur dhe që besoj lidhet edhe me programin, që është kuadri i ri i zhvillimit rajonal të vendit dhe reforma e institucioneve, por jo vetëm, me të gjithë programimit tonë të mbështetjes së zhvillimit, duke i dhënë më shumë gravitet rajonave.